është përbaltur emrim, por gjensila Murtezaj reagon ashpër në rrjetet sociale, do mbani përgjithësi. Këngëtarja gjensila Murtezaj ka bërë një reagim të ashpër në rrjetet sociale përkatësisht në Instastory për një ngjarje që i ka ndodhur së fundmi. Ky reagim është bërë pasi artistes i është dërguar një video për të cilën thekson se është bërë për të hedhur baltë mbi emrin e saj. Gjensila Murtezaj shkruan se deri më tani ka heshtur për shpifjet, por tashmë e gjithë ata që bëjnë do ta mbajnë përgjegjësi ligjore. Sa po më nisë një video që një monster TikToku me fantazin më të shtrur ka baltisur emrin tim me njërës që nuk njo e asë emrin si ju a kam dëgjuar ndo njëherë. Pler që përdor moment delikat mediatik për të thurur intrigat dhe gënjeshtrat e tua. Është përbaltur shumë emrin për shumë vite, por kam heshtur. Ka ky moment do mbani përgjegjësi juridike për çdo shpifje, shkruan këngëtarja në Instastory. Kohët e fundit flitet për një ndarje të mundshme të një prej çifteve më të njohur të estradës shqiptare, Gjensila Murtezaj dhe Beskallaku. Një veprim i fundit i dyshes ka bërë që shumë nga fansat dhe ndjekësit e tyre të ngrenë dyshimet e tyre për një krisje të marrëdhënies së tyre. Dy artistët nuk ndiqen më me njëri tjetrin në Instagram. Dyshimet janë përforcuar edhe më shumë pasi dyshja kanë hequr edhe fotot e tyre së bashku në rrjetet përkatëse sociale.